Ndërsa Shumë kush në Bashkimin Evropian priste polemika gjatë fillimit të presidencës hungareze të Këshillit, javë e pari ka te kaluar pritshmërit. Kryeministri Viktor Orban vizitoi në fillim Kievin e më pas pare i pa koordinuar me liderët e tjerë të BE-s, Moskën, në atë që ai e përshkroi si një mision përpaqje. Udhëheqësit e BE-s nxituan të sqaronin publikun se Orban nuk kishte ndonjë mandat për të përfaqësuar bashkimin gjatë vizitës së tij në Rusi. Ky episod na tregon se Orban dëshiron që të ketë një 6 mujor shumë aktiv, por edhe që nuk do të hezitojë të përballet me qëndrimet e vendeve të tjera anëtare të BE-s. Gjithsesi, kompetencat e kufizuara të presidencës së BE lënë pak hapësirë për një ndryshim aktual të politikave. Hungaria mund të jetë në tituj të kryesor të mediave gjatë 6 muajve të ardhshëm, por ashtu si çdo presidencë tjetër, ajo nuk mund të imponojë dot vendime mbi shtetet e tjera anëtare. Atëherë, çfarë do thotë kjo për politikën e zgjerimit të BE-s ndaj Ballkanit Perëndimor, e cila është ndër 7 prioritetet e programit të presidencës hungareze? Rëndësia e rajonit për Hungarinë është më së e dukshme, po disa nga qeveritë e rajonit janë më afër Budapestit se të tjerat. Por çfarë mund të presë realisht rajoni që të ndodhë deri në fund të këtij viti? Analistët me cilët biseduam nuk presin shumë. Srdan Cvijić, presidenti i Komitetit Këshillimor Ndërkombëtar të Qendrës së Beogradit për politikën e sigurisë, thotë se politika e jashtme hungareze nën Viktor Orban ka kaluar nga të qenit shumë e vendosur pro BE-s dhe NATO-s në një sjellje komode me Rusinë dhe Kinën. Cvijić, që është gjithashtu antar i grupit këshillimor të politikave të Ballkanit në Evropë, vënë duke se interesat hungareze në rajon janë të dyfishta: ekonomike, gjë që është një synim tradicional i ndjekur nga paraardhësit e Orban, dhe përhapja e aleancës jo liberale, e cila është veçanërisht e lidhur me këtë qeveri. Votimi për presidentin e ri të Komisionit Evropian pritet të ndodhë këtë muaj dhe Ursula von der Leyen u propozua për një mandat të dytë 5-vjeçar. Pashtu, Parlamenti Evropian duhet gjithashtu të konfirmoj Komisionin e ri Evropian, dërsa shtetet antare nuk kanë emëruar ende kandidatët për komisioner. Procesi pritet të zgjasë deri në vjesht. Së dyti, thekson Cvijić, qeveritë e vendeve që mbajnë presidencën e radhës kanë tani shumë pak hapësirë manovrimi për diktuar agjendën e presidencës se sa më parë. Ristrukturimi institucional në 6 muaj të ardhshëm do të shoqërohet edhe me një tjetër zhvillim të rëndësishëm në zgjerimin e BE-s. Emërimin e komisionerit të ardhshëm për këtë fushë ishte pikërisht Hungaria ajo që e mori këtë post në vitin 2019. Komisioneri Oliver Varhelyi është kritikuar gjatë mandatit të tij për atë që u pasi në vlerësimin e shqetësimeve për sundimin e ligjit në vendet kandidate. Srdan Cvijić nuk beson se Hungaria do ta marrë sërish këtë post, ndërsa komisioneri i përgjegjës për zgjerimin luan një rol të rëndësishëm, veçanërisht në pjesën teknike të procesit. Vendet kandidate mund të avancojnë vetëm fal vendimeve unanime të Këshillit. Kandidatët në Ballkanin Perëndimor janë aktualisht në faza të ndryshme të procesit. Prioriteti tjetër i Malit të Zi është në fillim të mbylljes së kapitujve të negociatave, ndërsa Serbia, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut që presin t'i hapin ato kushte të ndryshme të bashkangjitura. Vedran Zhihic, studiues në Institutin Austriak për çështjet ndërkombëtare, beson se mundësitë e presidencës hungareze në drejtim të zgjerimit janë shumë të kufizuara kur bëhet fjalë për marrjen e vendimeve të mëdha. Zhihic, i cili është gjithashtu një antar i BIEPAK, thotë se presidenca hungareze së bashku me rezultatet e zgjedhjeve për Parlamentin Evropian dhe forcimin e ekstremit të djathtë në gjithë Evropën, paraqet tani një dritare mundësie ku Orban mund të rikalibrojë aleancat e tij brenda Evropës. Që nga 6 korriku, patriotët për Evropën janë shumë pranë tërheqjes së një numri të mjaftueshëm aleatësh për të bërë zyrtarisht një grup parlamentar në Parlamentin Evropian. Xhihic shton se kjo do ta ndërlikonte akoma më tej zgjerimin e BE-s, pasi anëtarët e grupit kanë pikpamje të ndryshme rreth tij. Ashtu, Partia e Lirisë në Austri, e cila kryeson në sondazhe për parazgjedhjeve kombëtare që do të mbahen në shtator, e kundërshton pranimin e anëtarëve të rinj. Në fund, mbretërimi Orban mbi BE gjatë 6 muajve të ardhshëm do të jetë thjesht një mjet i përdorur prej tij për të forcuar aleancat e tij brenda BE-s pas një ndikim të madh në Ballkan. Nëse unë pres që Orban të bëjë maksimumin për të mbrojtur miqtë e tij në Ballkan, Aleksandar Vučić në Serbi dhe Milorad Dodik në Bosnjë, si dhe VMRO DPMNE në Maqedoninë e Veriut, përfundon Vedran Xhihic, përshtati i pamfleti marrë me shkurtime nga European Western Balkans.